të shtëna me armë zjarri në një shkollë të mesme në Perry, në shtetin Amerikan të Iowa's, kanë lënë disa të vrarë. Sulmi ndodhi ditën që nxënësit kryen u kthyen në shkollë nga pushimet e tyre dimërore. Sherifi i qarkut Dallas, Adam Infante, në një konferencë të shkurtër për media, tha se sulmi ndodhi atë mëngjes në orën 7:37 me orën lokale. Një oficer policie mbërriti brenda 7 minutave dhe gjeti viktimat të shumta nga armë zjarri, tha Sherifi Infante. Ai theksoi se nuk ka rrezik të mëtejshëm për publikun dhe premtoi të jap një tjetër përditësi më vonë gjatë ditës, kur tha që autori është një nga viktimat. Përditësimi nga policia është zakonisht i shkurtër, me sherifi refuzoi të përgjigjë pyetjeve të mëtejshme nga gazetarët. Ende nuk dim sa viktima janë, por ditën e sotme janë 5 prej tyre. Sherifi Adam Infante tha se shkolla nuk kishte filluar ende ku ndodhin të shtënat, kështu që shumë pak nxënës dhe mësues ishin në objektin e të shtënave. Kjo çoi një rezultat mirë për sa i përket numrit të njerëzve që u dëmtuan, tha ai. Sulmuesi është identifikuar dhe ai refuzoi të jepte emrin e tij.